الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومولاه. الله فرندم صلوات و سلام على محمد صلى الله عليه وسلم يدوم. Vezër e motra, vazhdojmë të përgjigjemi në pyetjet e parashtruara. Pyetja me radhë ka të bëjë me vezvesen. Vezvesja është kethretu shek, me pas shumë dyshime, me dyshu shumë në diçka. Vezvesja konsiderohet për smutive të rënda. A ka ilaç për këtë smuti, po ka ilaç? Se si shërohet kjo smuti, dhe si reagohet kjo keqe, do të shikojmë tash, inshallah. Pyetja është kështu, thotë jam vezvesali, thotë në çështjen e taharetit, në çështjen e pastërtisë. Thot, çdo herë që hyj thot në banjë qëndroj gjatë kohë duke pastruar organit gjenital dhe anusin, sepse mendoj thot se ende thot ka papastërti në organin gjenital dhe në anusin dhe unë vazhdoj të pastroj sa që thot qëndroj gjatë kohë. Ju lutem thot më ndihmoni se si ta largoj këtë keqe. Vllai ynë i nderuar, tham vezvesja është një smuti e errant, por Allahu subhanahu wa taala ka lan ilaç. Ilaçi është në këtë mënyrë siç na thuan ose siç na tregojnë dietarët islam. Ajo është ta bësh të kundërtën e vezvesës, të kundërtën e mendimit. Ti e din se sa kohë nevojitet të bëhet pastrimi i organit gjenital dhe anusit. E ti e din dhe sheh se nuk ka më papastërti. Kurse mendimet vazhdojnë, ti vazhdojnë të mendosh se ala ka papastërti. Mirë po, në realitet nuk ka. Atëherë, ti çka bën? Masi të bëjsh pastrimin e organit gjenital dhe anusit, pra, s'ka kur gjë, u pastrua vendi, u kry puna. Ti ma mos vazhdo me pastrimin, sepse nuk ka ma pa pastrëti. Por sulmet, mendimet i ke se ala ka pa pastrëti, deri sa të të lodhin mirë. Pra, ti duhet të ndërpresish, dhe duhet të bëjsh të kundrëtën. Mendimet i ke se ka pa pastrëti, ti do thosh jo nuk ka pa pastërti dhe ti del prej banjos. Në këtë mënyrë, disa herë e bën dhe largohet kjo e keqe. Por është interesant se, masi që të largohet kjo vezvese, do të paraqitet një vezvese tjetër, në diçka tjetër. Për shembull, durti kam të thata, duhet gjohet duar të më rinë të lakta. Për shembull, ti një do të abojsh të kundër tonë, jo normal, duhet të i kam normal, si gjdo kush, dhe ti nuk i lak, nuk duhet të shkoj gjdo herë të i lakish me uj, sepse pas taj do të lodhin në këtë mënyrë. Pra gjdo herë do të abojsh të kundër tënë e asaj, ose atyre mendimeve, sepse ti e din se jo nuk është ashtu, por vazhdoj mendime të të vinë se ashtu është. Pra, vezvesja largohet duke e bërë të kundërtën e vezvesjes ose të kundërtën e mendimeve që të vinë. Në këtë mënyrë largohet e keqa. Në të njëjtën kohë, vëllezrit ose motrat vezvesalin kanë nevojë për përkrahje dhe kanë nevojë për mbështetje, kanë nevojë për këshilla, sepse vezvesja nuk është një nivë në një shkallë. Pra njerëzit vezvesali janë të ndryshëm, dikush është tepër, është shumë. Njerëzit kur nuk kanë përkrahje, nuk kanë mbështetje, cili është fundi i atyre vëllezërve, motrave, fundi i atyre është spitali. Dhe mënyra për t'u larguar çato të këqija, çato mendime, çka përmes barnave, do të thënë kundra depresionit. Prandaj, këshillojmë familjarët e personit që është me vezvese, t'i rinë afër, t'i ndihmojnë. Dhe mënyra e ndihmesës është kjo, duke a bërë gjohërë me dije se jo t'i e i pasër, për shembull, t'i e i pasër dhe se këto janë mendime të shejtanit, dhe se ti mos e bëkët, ata kanë nevoj për përkrahin e juaj, kanë nevoj për mbështetjen e juaj. Pa pikë dyshimi, ata ju lodhin juve, dhe ju si familjar lodheni sepse ata gjdoherë e përsërisin fjallën, e kam këtë, dhe ju lodheni. Dhe qka bëmë pas të familjarët, dorëzojnë edhe ata dhe e qojnë të spitali, dhe më thënë, ku njërëzit vujnë nga depresioni. Dhe atje pas taj ju apin barna dhe kështu më radhë dhe pas taj, dhe më thënë, shkojnë shumë lak. Oshë diqka që hiqet, që largohet, por do në sabër, do në durim dhe do në luft. Dhe do në luft, personin me vezvese ne i konsiderojmë një personi i cili është në front dhe duhet luftuar. Por për të luftuar i nevojitet arma, sepse pa armë nuk luftohet. E arma e këti vëlla ose kësaj mote, vezvesali është abdesi,
namazi, dhikri. Sa ma shumë dhikr, sa ma shumë ta kujton Allahun subhanahu wa ta'ala. Sepse, kur truri yt është i shmrazët, rinë, qashtu kur gjë nuk shfrytëzohet, automatikisht e keq përdor dikush tjetër dhe kështu pastaj të lodh mendimet. A nëse ti e angazhon trurin tënd me dhikr, me lezim të Kuranit, me subhanallah, me estakfirullah, me la ilaha illallah, pa hiç pandal, atëherë do të shohish se shumë kollaj mendimet e këqija vezvese do të largohen. Pse? Por shkak se ma trurin ti e merr në kontroll, ti e kontrollon, ti e shfrytëzon ashtu siç duhet. Nëse ti nuk e shfrytëzon, atëherë dikush tjetër do ta keq përdore dhe do të lodhe. Pra, bëje të kundërtën e mendimeve, bëje të kundërtën e vezveseve. Ti, më thënë, ty të vinë mendimet, ti mendon se nuk je i pastruar, realitet, je i pastër, dil, ti je i pastër. Ti mendon se duhet nuk i ketë lakta, ti normali ke si gjithë kusht tjetër, mos i lakë, mos e bënë. Ka pra tyre, kanë vezvese, nuk duhet dikush të qëndron në anën e djajtë, në anën time. Dhe çdo herë ai del i fundit në anën tjetër. Pra, shumë njerëz kemi me raste të ndryshme që kanë shumë vezvese. Derisa kam pas një rast, njënin bashk kemi qenë në Çabe, në Umre, e kemi bërë Umren bashk dhe kam tentuar shumë t'i ndihmoj. Mirë po, ai nuk ka tentuar hiç aspak vetë t'i ndihmon. Pra, unë shumë jam munduar t'i ndihmoj, por ai nuk ka punuar që vetë t'i ndihmon. Sepse njerëzit vezvesali dorëzohen shpejt. Dorëzohen shpejt. E kush dorëzohet shpejt? Dorëzohet shpejt ai i cili është i dobët me iman, me besim. Lusim Allahun subhanahu wa taala që vëllezërit tanë, motrat tona, vezvese ali Allahu t'i shëron, këtë të keq që Allahu t'u largon, mendimet e këqija Allahu t'u largon, gjoksat e tyre Allahu t'u qetëson. Lus Allahun subhanahu wa taala që në rrugën e tij t'i drejton e t'i forcon. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.